Po, kam pasur një mësim dhënës në shkollë fillore, po për parasysh, besoj është problem i ngjajshëm, i historisë, që më tregonte sfidën e vet për librat me të cilat ai detyrohet që t'jap mësim, libra të shkruara 30 vite më herët në Jugosllavi, kur autorët kanë shkruar, çu si kanë shkruar. Po. E tani duhet të bëni domethën, besoj është ide e mirë, ta japun ndoshta, të bëni një rishikim të gjitha librave që përdoren në shkollë të mesme dhe të detektoni gabimet të paktën ato më të doptat, më jo adekuate të hiqen nga përdorimi dhe të zgjidhni të reja, se edhe kjo besoj është një procedurë shumë e vështirë. Si do zgjidhen librat e ri, përmbajtjet autorë të ri? Kjo është ajo puna, prandaj kur qëndron ai mandati 2 vjeçar është shumë i shkurtë, shkaku se për të bërë kjo reformë duan më shumë vite, po mirë është fillohet edhe besoj se edhe do të fillojmë pastaj. Do të trashëgohet ajo në gjeneratat e reja, në gjeneratën e ardhshme, domethënë të unionit, në një tjetër mënyrë sikur u trashëgon tash në gjeneratën time. Prandaj kur sa për sa i përket librave me gabime, me gabime drejtshkrimore dhe me përkthime, shkaku se i kishim që për veten nëse flas, një kemi një 2-3 libra të cilat janë përkthyera në mënyrë jo adekuate, ka shumë gabime gramatikore dhe gjitha. Në çfarë janë këto libra, në cilat lëndë? Po më shumë të kanë qenë këto libra të informatikës, këto kanë qenë përkthyera shumë dobët. Keqë, po. Prandaj mendoj se nëse bëhen ndryshime, prandaj edhe thash nëse janë në mënyrë digitale, shkaku se për të botuar edhe për mu shpërndaj libra, i rrjedhimi atij libri bëhet shumë, shumë më lehtë nëse bëhet në mënyrë digitale se sa në mënyrë klasike, do me thonë libri të ju jipet nxënësve. Shka ku se postohet, do me thonë në rjetë dhe nxënësit... E kanë të gjithë automatikisht. Po, e kanë gjithë automatikisht.